Në këtë detyrë do të llogarisim pjesëmarrjen në përqindje të secilit prej elementeve kimike në njësinë formulore të karbonatit të litiumit, duke ditur që masa molekulare relative e karbonatit të litiumit është 73.88, masa atomike relative e litiumit 6.94, e karbonit 12 dhe oksigenit 16. Pjesëmarrja në masë e shprehur në përqindje për secilin prej elementeve kimike llogaritet me hersin e prodhimit në mes të numrit të atomeve të secilit prej elementeve dhe masës atomike relative të elementit ndaj masës molekulare relative të njësisë formulore e tëra e shumëzuar me 100. Pas zëvendësimit të vlerave për numrin e atomeve të elementit, masës atomike relative dhe masës molekulare relative, gjejmë që dy atomet të litiumit marrin pjesë me 18.8% në njësinë formulore të karbonatit të litiumit. Një atom i karbonit merr pjesë me 16.2% dhe tre atome të oksigjenit në njësinë formulore të karbonatit të litiumit marrin pjesë me 65%.